Mbi 20.000 nxënës të klasës së parë do t'ulen në bankat shkollore në vitin e ri shkollor 2017-2018, i cili me vendim të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës në vend të fillimit tradicional më 1 shtator, do të fillojë më 4 shtator. Sipas të dhënave të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, numri nxënësve të regjistruar në klasën e parë sipas të dhënave të deritanishme me të cilat disponon MASH arrin në 20.437. Në Shkup prej gjithsej 10 komunave deri tani janë paraqitur 6.159 nxënës në klasën e parë. Në shkollat e mesme janë regjistruar 17.131 nxënës, në të dy afatet e regjistrimit në shkollat e mesme të Shkupit janë regjistruar 6.496 nxënës, ndërsa në komunat tjera numri i të regjistruarve arrin në 10.635. Interes më të madh ka pasur për arsim profesional, ku janë regjistruar 9.983 nxënës, ndërsa për arsim gjimnazi kanë vendosur 6.703 nxënës. Në gjimnazet e Shkupit janë regjistruar 2.768, ndërsa në shkollat profesionale 3.407 nxënës. Në arsimin e gjimnazeve në komunat tjera janë regjistruar 3.935 nxënës, ndërsa në shkollat profesioniste në komunat e tjera 6.576 nxënës. Në shkollat artistike janë regjistruar gjithsej 224 nxënës, prej të cilëve në Shkup 148, ndërsa në gjimnazet e sportit 221, prej të cilëve në Shkup 173. Nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës theksojnë se numri përfundimtar i nxënësve të shkollave fillore dhe të mesme do të dihet nga mesi i shtatorit pas kompletimit të të dhënave në koordinim me komunat.